Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ditët e nxehta të këtij muaji kanë shtuar fluksin e pushuesve në plazhin më të madh të vendit, duke sjellë padyshim edhe një shtim të numrit të automjeteve. Për të mbajtur nën kontroll trafikun, por edhe për të shmangur aksidentet, policia rrugore në Durrës ka marrë masa të veçanta, duke shtuar praninë e saj në rrugë. Përgjatë aksit kryesor të plazhit, punonjësit e policisë rrugore janë të pranishëm në çdo kryqëzim, duke këshilluar drejtuesit e automjeteve që të tregohen më të kujdesshëm. Lagja 13 është nga lagjet më të mbipopulluara gjatë stinës së verës. Plazhi e njohur si një zonë turistike, sjell gjatë muajve qershor, korrik dhe gusht, një numër të madh pushuesish. Banesat dhe hotelet përgjatë brejdetit mbushen plot, por jo vetëm ato, pasi shtimi i numrit të pushuesve sjell edhe rritjen e numrit të automjeteve që qarkullojnë në këtë zonë. Ata që kanë punën më të vështirë kryesisht gjatë këtyre muajve janë uniformat blu. Nga drejtoria e policisë qarku Durrës, i është kushtuar një rëndësi e veçantë aksit rrugor nga ora e Dajlanit në Plepa. Ku thuajse në çdo kryqëzim të saj qëndrojnë policë, të cilët pavarësisht temperaturave të larta, janë të detyruar të përkushtojnë punës dhe të qëndrojnë në gatishmëri 24 orë. Prezenca uniformave blu përgjatë këtij aksi sjell më tepër përgjegjshmëri tek drejtuesit e automjeteve, të cilët të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, por ka dhe nga ata të cilët shkelin ndonjëherë këto rregulla, duke u shpërblyer në fund me gjob nga ana uniformave blu. Pas miratimit nga qeveria të kuotave për secilin program studimi në universitetet publike, maturantët do të nisin procedurat e aplikimit duke plotësuar formularin A2. Ky formular do të plotësohet pranë shkollave ku maturantët kanë kryer studimet dhe ku ishin regjistruar edhe për provimet e maturës shtetërore. Ashtu si në të kaluarën, fituesit do të përzgjidhen përmes parimit merit preferencë. Për këtë arsye, maturantët duhet të shohin me kujdes pikët e tyre dhe të zgjidhin programet ku ata kanë më tepër mundësi për të fituar. Pas përfundimit të provimeve, matura shtetërore tashmë ka hyrë në fazën kur do të bëhet aplikimi për në universitet. Kjo është nga periudhat më të rëndësishme për maturantët, pasi ata do të duhet të ndjekin me kujdes rregullat e plotësimit të formularit A2, i cili edhe këtë vit do të plotësohet online. Para plotësimit të formularit, maturantët duhet të kryejnë pagesën prej 20.000 lekësh pranë posës shqiptare ose në njërin nga bankat e nivelit të dytë, dhe mandati duhet ta paraqesin në drejtorinë e shkollës ku kanë bërë aplikimin e formularit A1. Datë 22 korrik nga personeli drejtues i shkollave të mesme, zhvillohet procesi i hedhjes në portalin e maturës shtetërore, të pikëve mesatare ose notës mesatare të maturantëve. Drejtuesit e drejtorisë arsimore rajonale dhe të shkollave të mesme do ta monitorojnë me shumë kujdes këtë proces, i cili do të zgjasë një javë. Maturanti këshillohet të kontrollojë saktësinë e informacionit të hedhur në sistem. Sistemi 10 preferenciali, i cili do të aplikohet, është një mundësi e mirë për të gjithë kandidatët, të cilët dëshirojnë të ndjekin studimet në universitet, për të zgjedhur në rend numerik 10 deg. Për plotësimin e formularit online, do të aplikojë secili maturant që ka kryer pagesën prej 2.000 lekësh dhe ka kaluar në të 4 provimet e maturës shtetërore. Sipas Agjencisë Kombëtare të Provimeve, javën e parë të shtatorit pritet të shpallen edhe emrat e fituesve. Ndërko, Partia Demokratike ka kundështuar projekt ligjin e rritë arsimit të lartë, të cilin mazhoranca parashikon të ashqyrtoj në kuvend gjatë seancës së nesërme. Kreu i demokratve Lulzim Basha në një tryezë të organizuar me aktor të ndryshëm që preken nga projekt ligji i ri e ka quajtur miratimin e tij nga parlamenti si goditje fatale për arsimin e lartë. Teksa ka theksuar se projekt ligji i ri arsimit të lartë shkel edhe kushtetutën, Basha ka thënë se ai nxit klientelizmin dhe vendos gjithçka në kontrollin e kryeministrit. Ne jemi të vendosur të kundërshtojmë me gjithë instrumentat që një opozitë parlamentare ka këtë ligj, këtë pseudo-reform. Por, në seancën e nesërme dëshirojmë të jemi dhe zëri i atyre që kanë folur, kanë shkruar, kanë dalë në përsheshet e protestave, dhe që nuk janë dëgjuar. Ndaj, do desha ta nisë këtë tryezë, duke u dhënë mundësin gjithë se cilit për jush, për të shprehur jo thjesht para njëri tjetrit, për para publikut shqiptar, cili ka drejtën të di
vërtetën ashtu siç është, për te lajë lulurave të propagandës, demagogjisë apo përpjekjes për të mbytur me vapën e korrikut çdo debat për këtë reform, për këtë pseudo-reform, për këtë ligj, I cili do të ketë një impakt të menjëhershëm negativ mbi mijëra e mijëra familje shqiptare, do të ketë një impakt negativ mbi qindra mijëra pjesëtar të brezave të rinj, nëse kalon kështu siç është. Një reform pra e cila nga njëra anë premton atë që të gjithë dëshirojmë, minimizimin deri në shuarje të fiktivitetit, të cilësisë ulët, në mësimdhënie të klientelizmit, si plehu mbi cilin ngrihen fidanet e diplomave falso dhe diplomave të blera. Por nga ana tjetër, me skemën që propozon, rrezikon ta uniformizojë këtë klientelizëm duke shtrirë tashmë edhe në universitetet publike kompetencat të cilat me ligj dhe me tendencë politikbërje kanë shkuar drejt decentralizimit dhe autonomisë universitare, tashmë në modelin e njohur dhe të aplikuar në fushat ndryshme të jetës në këto dy vite, do të centralizohen në duart e një kryerektori të Republikës, që do të jetë vetë Zoti Kryeministër, që do të vendosë me shumicë dërmuese se kush do të ulet në bordet e ndryshme të administrimit, të akreditimit, e të mbikëqyrjes, duke I paraprirë kështu çdo shansi, çdo mundësie për një vendimarrje më afër grupeve të interesit, pra më afër studentëve dhe pedagogëve. Në zonat e thella malore të Matit, efektivat e policisë së shtetit kanë zbuluar një sipërfaqe toke të konsiderueshme të mbjellë me bimë narkotike. Ata kanë ndërhyrë duke zgjësuar bimët narkotike me anë të prerjes dhe djegjes. Ndërkohë mësohet se autoritetet kanë nisur hetimet për zbulimin e personave përgjegjës që kanë mbjellë bimët narkotike. Me anë të një njoftimi të shpërndar për mediat nga drejtoria e policisë së qarkut Dibër, mësohet se shërbimet e komisariatit të policisë Mat gjatë një kontrolli të ushtruar në rrethin e Matit për kultivim të bimëve narkotike, arritën të identifikojnë dhe zgjësojnë një parcel me 55 bimë të llojit kanabisativa. Policia e Matit ka filluar procedimin penal pa autor për veprën penale kultivimi bimëve narkotike, pasi në komunën Baz, rrethi Mat, është gjetur një parcel prej 1200 metër katror pa pronar, ku ishin të mbjellura 55 bimë të narkotike me lartësi nga 160 deri në 180 cm. Të dyshuara si kanabisativa. Forcat e policisë së Matit fillimisht e asgjësuan bimën e ndaluar duke e prerë e më pas duke e djegur. Specialistët dhe komisariatet të policisë së Mat, pasi kanë kryer veprimet procedurale, materialet ja kanë kaluar prokurorisë së rrethit gjyqësor Mat për veprën penale të kultivim të bimëve narkotike, neni 284 fraksion 1 të kodit penal. Për gjatë gjithë vijës bregdetare të vendit në afërsi të plazheve janë hapur 22 qendra shëndetësore të përkohshme, të cilat do të shërbejnë pushuesve të shumë të gjatë të sezonit turistik. Ministri I Shëndetësisë Ilir Beçaj ka vizituar një nga këto qendra, pikërisht atë pranë plazhit të Shëngjinit në Lezh. Ndërkohë në bashkëpunim me spitalet rajonale gjatë ditëve të fundjavës, kur rritet ndjeshëm numri I pushuesve në bregdet, do të shtohet edhe prania e autoambulancave. Ministri I Shëndetësisë vizitoi pikën e urgjencës mjekësore të përkohshme të Shëngjinit, e cila funksionon prej disa javësh për t'i ardhur në ndihmë mbarvajtjes së sezonit turistik veror për gjithë pushuesit, vizitorë, turistët vendas dhe të huaj, që zgjedhin të kalojnë pushimet e tyre verore në këtë zonë. Kjo qendër e urgjencës mjekësore është pjesë e një programi të plotë që Ministria e Shëndetësisë po zbaton tashmë në të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë, nga Vilipoja në Eksamil, me 22 pika të urgjencës mjekësore, të cilat ofrojnë shërbim me mjek dhe infermier 24 orë. Me pajisjet më të domosdoshme për të shërbyer urgjencës dhe të furnizuar me barna dhe materiale mjekësore që janë të nevojshme bazuar në nevojat që kanë pushuesit që vinë në këto zona për kujdes shëndetësor. Ministri Beçaj tha se autoritetet shëndetësore kanë marrë masa që sidomos gjatë fundjavës
të vendosen autoambulanca sa me pranë zonave të tjera fqinje turistike, me përqendrim me të madh të vizitorve, si që janë ato detales apo zonës të Kunës. Kjo vizit pune në pikën e urgjensës mjekësore të përkoshme, që funksionon tashme për disa javësh, edhe këtu në Shëngjin për t'i ardhur në ndim mbarvajtjes sezonit turistik, ati veror, për gjithë pushusit, mysafirët, vizitorët, vendas apo të huaj, që zgjedhin të kalojnë pushimet e tyre verore këtu në Shëngjin. Sigurisht është pjesë e një programi të plot që ne po zbatojmë në gjithë vijën bregdetare në Shqipërisë, nga Velipoja në Ksamil. Për momentin, ne gjatë këtij viti, këtë qëndër shëndetësore do të kemi, por sidomos në fundjavat, do të vendosim bashkë me mjekët dhe infermierët dhe me autoambulancat që të zhvendosim sa më pranë aty ku janë dhe përqendrimi i pushuesve. Me tej kreu i shëndetësisë inspektori dhe punën që po kryen në terren njësia e Institutit të Shëndetit Publik për zbatimin e programit të dezinfektimit të bregdetit edhe në zonën e plazhit të Shëngjinit. Doktoreshën Keleida Velo, shefe e sektorit të vektorëve në ISHP, tha se në zonën e Shëngjinit për kontrollin e mushkonjës tigër po përdoret një teknikë re inovative që përdoret për herë të parë në vendin ton. Ajo është përndarje se filmit monomolekular një shtresor, i cili në momentin që hidhet dhe aplikohet në ujë, për arsye të tensionit sipërfaqësor që krijohet, arrin të shpërndarë nitrajsisht në të gjithë sipërfaqen. Ndërkohë ministri Beçaj theksoi se programi dezinfektimit të bregdetit të Shëngjinit këtë vit përfshin një zonë më të madhe dhe shtrihet më gjatë në kohë. Autoritetet në Bulqis kanë regjistruar rastin e 4 të zbulimit të tentativave për prerje të palishme të lëndës drusore në pyje. Me ndimin edhe të policisë së shtetit në Zerqan janë bllokuar 2 kamion me lëndë drusore, të cilat u gjetën pas një lloj dokumenti shoqërimi. Ashtu si në rastet e mëparshme, autorët do të procedohen penalisht si e vetmja mundësi kjo për të parandaluar këtë fenomen që vjen të dëmtojë pyjet tona. Efektiv të komisariatit të policisë së Bulqisës në bashkëpunim me punonjës të drejtorisë së shërbimit pyjor Bulqis kanë bllokuar të mërkurën në mbrëmje 2 automjete me lëndë drusore në zonën e Tërnovës të komunës Zerqan. Burime policore sqaruan se 2 makinat e tonazhit të lartë transportonin lëndën drusore të prerë në zonën pyjore të Tërnovës drejt qytetit të Bulqisës për ta shitur. 2 makinat kanë sekuestruar bashkë me ngarkesën e lëndës drusore dhe ndodhen në komisariatin e Bulqisës për hetime të mëtejshme. Policia e Bulqisës bën me dije se përgjatë 10 ditëve të fundit, ky është rasti i 4 që kapen makina me lëndë drusore. Makinat e sekuestruara bashkë me lëndën drusore i kanë kaluar prokurorisë rreth i dibër me motivacionin prerje të paligjshme të pyjeve dhe shkatrimin e pronës. Ndërkohë, kontrollet vijojnë në të gjithë territorin e rrethit të Bulqisës për të parandaluar e bllokuar prerjet e paligjshme në pyje. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Prokuroria antimafias në Bari vjen të zgjeroj operacionin e nisur pak ditë më parë, duke shtuar numrin e të arrestuarve që akuzohen për krim të grupeve kriminale mafioze. Rreth 40 arrestuarve të mëparshëm janë shtuar edhe 10 persona të tjerë, të cilët ranë pranga pas një periudhe të gjatë survejimi dhe përgjimesh telefonike. Shtohet edhe më lista e gjatë të arrestuarve në Bari, pjesë e klanit mafios të Strishulëve. Sipas prokurorisë antimafias, ai mbetet një nga klanet më të rrezikshëm në Bari e në gjithë rajonin jugor të vendit, një klan mafios ky që tentakulat e veta i ka shtrirë që nga trafiku i drogës e deri tek pastrimi i parave të pista dhe kërcënimi i bizneseve për të bërë pjesë e përpjekjeve për të legitimuar bizneset kriminale të tij. 10 persona të tjerë kanë rënë në pranga pas një operacioni policor të organizuar si rezultat i muajve të gjatë survejimi dhe përgjimi të antarëve të këtij klani mafioz. Gjatë operacionit u zbulua edhe një bazë që shërbente për depozitimin dhe shpërndarjen e lëndëve të ndryshme narkotike. Njëkohësisht, aty u zbuluan edhe një arsenal i tërë armësh, një pjesë të cilave dyshohet se janë përdorur për kryerjen e vrasjeve të ndryshme në të kaluarën. Pak ditë më parë, në një operacion blitz në bashkëpunim me karabinierin, në të gjithë qytetin e Barit u arrestuan 40 persona, të gjithë të akuzuar për krijim dhe pjesëmarrje në organizata kriminale mafioze. Prokuroria antimafias në Bari, teksa ka njoftuar rezultatet e operacionit të fundit, ka bërë të ditur se hetimet e kryera gjatë një periudhe kohe më shumë se një vjeçare kanë sjellë prova të mjaftueshme për të goditur rënd klanin mafioz të Strishulëve.
Gjendja në Greqi pas arritjes së marrëveshjes për ndihmën e re financiare ka nisur të përmirësohet. Athina ka përfituar një fond emergjence prej 7.2 miliard euro nga Bashkimi Evropian, duke bërë që sot bankat të hapin dyer, gjë që nuk e bënin prej 3 javësh. Megjithatë në Greqi ka filluar të ndihet gjithnjë më shumë, edhe pa kënaqësia për masat e forta shtrënguese, masa këto që kanë çuar në rritjen e menjëhershme të çmimeve. Sot, bankat greke kanë hapur dyert, ndonë se bursa vazhdon të qëndroje mbyllur. Greqia ka përfituar këstin e parë të kredisë së re prej 86 miliard euro, gjë që e kanë ndihmuar vendin të zgjohet disi më ndryshe. Kancelaria Gjermane Angela Merkel, duke folur për të ardhmen e ekonomisë greke dhe përpjeket për nxjerrjen e vendit nga kriza, ka thënë se gjendja ende nuk mund të quhet e normalizuar. Në vend ka ende kufizime për lëvizjen e kapitalit. Por kjo është një arsye më tepër për arritjen e një marrëveshje të plotë 3-vjeçare për rrugën që do të ndiejë Greqia për të rimëkëmbur plotësisht, ka shtuar kancelaria gjermane. Kësti i parë i kredisë prej 7.2 miliardë eurosh do ta ndihmojë Greqinë për të mbërritur deri në fund të muajit. Kjo sepse 4.2 miliardë euro nga kësti i parë janë borxhet e prapambetura që Greqia i ka Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Qendrore Evropiane. Borxhe këto që do të shlyhen në mënyrë të menjëhershme. Megjithatë, hapja e bankave është tregues se tani ekonomia e vendit ka likuiditet të mjaftueshëm, qoftë kjo edhe për një kohë të shkurtër. Pavarësisht këtij përmirësimi, publiku në Greqi ka filluar të ndjejë efektin e masave të forta shtrënguese. Tatimi mbi vlerën e shtuar për ushqimet dhe transportin publik, që ishte 13%, që sot është bërë 23%, duke sjell rritje të menjëhershme të çmimeve. Masat të tilla shtrënguese kanë sjell paknajsi tek njerëzit, të cilët gjatë së dielës zhvilluan protesta në sheshe të ndryshme të kryeqytetit grek. Ndërkohë, zëvendës ministri grek i financave Dimitris Mardas ka sqaruar publikun se edhe për pak kohë kufizimet mbi lëvizjen e kapitalit dhe shumën që mund të tërhiqen nga bankat mbeten në fuqi. Gjithsesi, ai ka theksuar se kufizimet do të vijnë duke u lehtësuar derisa ato të hiqen fare. Deri në fund të muajit, Greqia dhe Bashkimi Evropian duhet të bien dakord për të gjitha detajet e marrëveshjes së re të shpëtimit, me shpresën që gjatë 3 viteve të ardhshme gjendja të ndryshojë. Për herë të parë që prej vitit 1961 në tokën amerikane do të valvitet flamuri kubanez. Të dy vendet, Shtetet e Bashkuara dhe Kuba, kanë njoftuar rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike dhe hapjen e ambasadave në vendet respektive. Që prej vitit të kaluar, Washingtoni dhe Havana janë duke zhvilluar përpjekje të vazhdueshme për përmirësimin e marrëdhënieve, të cilat u prishën pas instalimit në Kubë në vitin 1959 të një regjimi socialist në ndrejtimin e Fidel Castros. Pas 54 vitesh, Shtetet e Bashkuara dhe Kuba kanë rivendosur marrëdhëniet diplomatike. Zhvillimi më i fundit në përmirësimin e marrëdhënieve mes dy vendeve erdhi pas shtrëngimit historik të duarve mes presidentit amerikan Barack Obama dhe atij kubanez Raul Castro në Panama në prill të këtij viti, gjatë një samiti të liderëve të vendeve të dy kontinenteve amerikane. Marrëdhëniet mes dy vendeve u acaruan pas revolucionit marksist të vitit 1959, kur qeveria e Fidel Castros vendosi regjimin komunist dhe shtetëzoi pronat private, duke përfshirë këtu edhe shumë interesa amerikane. Acarimi i mëtejshëm i marrëdhënieve solli edhe ndërprerjen e plotë në vitin 1961 të marrëdhënieve mes dy vendeve. Që nga triumfi i revolucionit e Fidel Castros, Shtetet e Bashkuara tentuan disa herë të rrëzonin regjimin komunist, por pa sukses. Në gusht të vitit 1962, presidenti John Kennedy urdhëroi vendosjen e embargos së plotë për rreth Kubës. Kjo për shkak të marrëdhënieve gjithnjë më të mira që Kuba nisi të ndërtojë me ish bashkimin sovjetik. Situata në rajon në tetor të vitit 1962 precipitoi aq shumë sa që dy superfuqit, Shtetet e Bashkuara dhe ish bashkimi sovjetik, erdhën deri në pikën e një konflikti të armatosur. Vendosja e raketave bërthamore nga ish bashkimi sovjetik në Kubë ishte e papranueshme për Washingtonin. Moska dhe Washingtoni arritën të zgjidhnin mosmarrveshjet mes tyre, por gjithsesi vendi amerikan komunist mbeti në izolim të plotë deri në vitin 1996. Pas këtij viti, embargoja nisi të zbutej disi, por Washingtoni dhe Havana ende kishin mosmarrveshje të forta. U deshën edhe disa vjet të tjera për të ardhur tek shtrëngimi i duarve mes Barack Obamas dhe Raul Castros. Pas këtij takimi të parë, presidenti Obama do të deklaronte se mesazhi im këtu është se lufta e ftohtë ka mbaruar. Pas këtij afrimi të parë erdhi edhe vendosja e marrëdhënieve diplomatike, që nga dita e sotme nisën punë ambasadat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Havanë, ndërkohë që edhe Kuba hap përfaqësinë e saj diplomatike në Washington. Sot pritet ministri i jashtëm kubanez Bruno Rodriguez Parilla që të ngrejë flamurin e vendit të tij në tokën amerikane për herë të parë që prej vitit 1961. Ndërkohë agjenda e ngarkuar e sekretarit amerikan të Shtetit John Kerry do të bëjë që vizita e tij në Havanë
për ngritjen e flamurit amerikan të zhvillohet në një moment tjetër. E megjithatë, mes dy vendeve ekzistojnë ende shumë mosmarrveshje, të cilat do duhen kohë të tejkalohen të gjitha. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139 si dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.